Rritja e pagave përcaktuar në ligjet e miratura në parlament dhe të dekretuara nga presidenti Begaj do të filloj të zbatohet sapo të jetë gati dokumentacioni nevojshëm. Ministre e Financave Delina Ibrahimaj tha se pagat për muajin maj do të kalojnë si qishim para miratimit të reformës, ndërsa shtesat për 2 muajt maj dhe prill, kur të shtrihet efekti financiar që do të bëhet më vonë. Janë dhe mbi 130.000 të punësuar, duke bashkuar këtu dhe të punësuarit në shëndetësi, të punësuarit në arsim, të punësuarit në fushën e sigurisë. Zbardhja vendimeve dhe aplikimi vendimeve merë një kohë më të gjatë. Ne kemi kërkuar gjitha institucioneve buxhetore që të përgatisin dokumentacionin e nevojshëm me qëllim që pagat e muajit maj në fazën e parë të kalojnë siç ishin para se të hynte në fuqi reforma. Me zbardhjen e vendimeve do të instruktojmë për dokumentacionin e nevojshëm me qëllim që shtesat mbi pagë të aplikohen qoftë për muajin prill, qoftë për muajin maj. Sa i takon në rritjes së pagave të deputetëve, Ibrahimaj mohoi zëra se ligji u miratuar pa pasur një relacion mbi efektet financiare që e shoqërojnë. Në atë ligj ka një efekt financiar të llogaritur rreth 20 milion lekë, i cili është i paraqitur në kuvend, për cilin ne kemi raportuar në kuvend. Ministria Ibrahimaj i tha se hyrja në qarkullim e parasë shtesë nga rritja e pagave nuk do të ndikojë në inflacion, ndërsa theksoi se në shtator do të bëhet indeksimi i pensioneve. Ndërkohë që për indeksimin e radhës të pensioneve do të marrim në konsideratë inflacionin mesatar të shportës së pensionistëve, e cila është një shport e veçantë dhe nuk është shporta e çmimeve të konsumit për gjithë popullatën. Ne do duhet të shohim se sa do të jetë inflacioni deri në shtator dhe atëherë do të dalë norma ligjore e indeksimit të inflacionit që do të aplikohet në atë moment. Në mënyrë etike është i lidhur me transfertat, i kemi të bazuara në bazë të pagës minimale. Siç e dini mirë, paga minimale ka pasur një rritje. Sot paga minimale në fuqi është 40.000 lekë dhe të gjitha transfertat që do të prekeshin nga llogaritja minimumit etik janë rritur si pasojë e politikës që ne kemi përzgjedhur për rritjen e pagës minimale.